Zonja dhe zotrinj, mirëmbrëma. Radio Televizioni Ora ju prezanton Tempora nga Sonila Meço. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Tempora. Faleminderit. Faleminderit publikut që ka mesazh, të gjithë teleshikuesve që na ndjekin dhe që së bashku do të kalojmë disa orë të mira në këtë maraton transmetimi, sepse Tempora janë kohët që jetojmë. Edhe kohët që jetojmë kërkon të vendosësh lupën në disa çështje që qoftë propaganda, shpeshherë edhe vetë media, bën të pamundurën ta shfokusojnë nga vëmendja. Ne qëndrojmë aty ku duhet, ku publiku na urdhëron në një mënyrë ose në një tjetër, duke ndjekur jo vetëm debatet më të rëndësishme, duke vënë në pozicionin e qytetarëve, duke veshur lëkurën e tyre, duke ju lexuar në rrjetet sociale, duke ju dëgjuar kudo që ju takojmë, për të sjellë një program në cilin ju mund shihni Shqipërinë në pasqyrë. Në mënyrën e sotme do të ketë shumë të ftuar. Do të flitet për shumë tema dhe do ta nisim me reflektimin e parë që na erdhi nga ajo që ndodhi në Kosovë. Është e habitshme, ndodhin gjëra normale, krejt normale, dhe tek ne ka një eko të jashtëzakonshme. Ndërkohë që anormaliteti brenda vendit është kthyer në normë. Kosova, sapo ka mbyllur zgjedhjet e saj, mendoni kanë kaluar 48 orë nga mbyllja e qendrave të votimit, nga votimi, dhe çfarë ka ndodhur? Rezultati ka dalë përfundimtar, palët kanë pranuar fitoren, humbësit humbjen, e mbani mend çfarë ndodhte në Shqipëri 48 orë pas mbylljes së qendrave të votimit? Sigla. Mirë se erdhët në Tempora dhe njëherë jemi live në YouTube, në Facebook, mund na ndiqni edhe në radio 96.7 MHz. Me njëherë do të ndalemi tek ajo që mësuam nga Kosova. Një proces normal zgjedhor, në cilin rezultatet dolën në kohën e duhur, ku palët respektuan në rezultatin e ku qytetarët ushtruan të drejtën e tyre për të zgjedhur, edhe nëpërmjet mundësisë së zgjedhjes. Duhet kem në lidhje të drejtë për drejtë nga Prishtina, një nga përfaqësuesit më të njohur, më të zëshëm televizjes Vetëvendosje, e cila është fituesja, le të themi, të paktën deri në këto momente e zgjedhjeve në Kosovë, Arbër Zaimi. Arbër, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Sonila. Nuk di nëse duhet të turoj, sepse sapo lexova një status të kreut të LDK, zotit Isa Mustafa, i cili pretendojnë që ende nuk ka përfunduar votimi plotësisht sipas tij, sepse janë ende votat e diasporës apo edhe vota me kusht. Dhe në fakt diferenca juaj me LDK-n është diku tek 1%. Ndoshta jo gjithsej. Jemi korrekt me këtë përkufizim? Po, është vërtet ka përfunduar tashmë numërimi i votave, cilat janë hedhur në vend votime brenda Kosovës. Ne prim me një diferencë të vogël, megjithatë është një diferencë e qëndrueshme. Edhe presim të numërohen edhe votat me kusht edhe votat me post, cilat janë dërguar nga diaspora, ku ne presim që ta thellojmë distancën midis neve dhe vendit dytë, për shkak edhe të mbështetjes që kemi marrë dhe organizimit që kemi marrë vazhdimisht, po edhe sondazheve që kemi pasur në mërgatën edhe në diasporën shqiptare. Ne presim që realisht aty mbi 50% e votimeve duhet janë tonat, ndoshta edhe më shumë. Ndoshta edhe më shumë, pra me projekcionet tuaja mendoni që rezultati thellohet. Sidoqoftë, është treguar i kujdesshëm lideri i LDK-s deri në pritje të rezultatit për të filluar bisedimet me kreun e Vetëvendosjes Albin Kurti, ndërkohë që Albin Kurti më drejt për drejt në ftesën që i ka bërë Lidhjes Demokratike të Kosovës për të filluar bisedimet për një koalicion të mundshëm. Unë do dua të marr disa informacione të shpejta nga ty, por më parë dua që edhe për hir të asaj që ka ndodhur në Kosovë, të shohim së bashku Mariana Legisit ka bërë vëzhgimin e asaj që ne mësuam nga Kosova. E shohim. Një gjest prej liderit dhe Kosova shkon në zgjedhje të parakoshme. Kanë dhënë ndërheqje parevokueshme prej funksionit të këtij qeverisë. 5 kandidat për kryeministër me lista të hapura, ku elektorati ka mundësi të zgjedhë përfaqësuesin e vet. Mes tyre edhe një grua kandidate për kryeministre, Vjosa Osmani. Albin Kurti flet për një pranverë shqiptare që do të nisë nga Kosova. Unë dëshiroj që shqiptarët kudo që janë të emancipohen,
të ngritën për të drejtët e tyre, për barazi, sepse ajo ju mungon në të gjitha anët e kufive që i ndojnë padrejtësisht, përfshirë edhe Republikën e Shqipërisë. A e kanë gjendjen mirë shqiptarët në Shqipëri? Po sigurisht që jo. A Shqipëria kopsh me lule, larg prej asaj. 10 ditë fushat elektorale pas një incident kulmuan të dielën e 6 tetorit, aty ku qytetarët e Kosovës zgjodhen edhe kryeministrin e ardhshëm. Ndryshimi i vërtet demokratik është kur opozita bëhet qeveri. 5 kandidat për kryeministër, por rezultati i zgjedhjeve del brenda pak orëve. Të pranosh humbjen, ky një standard europian. Mu vërtetu se mandati është dhe herë më i sigurt kur i kthehet popullit, sidomos në momente pra të presioneve politike mbi vendin. Shpresoj që ky standard i krijuar do të respektohet gjithmonë. 11 vite shtet, Kosova jep leksione demokracie në realizimin e zgjedhjeve të lira dhe demokratike. Në listën e mësimeve europiane që shqiptarët morën prej Kosovës, vlen një direkt edhe për kryeministrin shqiptar. Unë nuk mendoj që kryeministri i Shqipërisë është prondarës Kosovës, por unë mendoj që ai ka zgjedhur për miq e bashkëpunëtor në Kosovë njerëz të papërshtatshëm. Në lidhje drejt për drejt nga Prishtina, Arbër, Zaimi, Arbër, në momentin që flasim natyrisht që vëmendja e teleshikuesve është për të kuptuar, pasi u mësuam me idenë e asaj që prodhoi Kosova dhe që vetëvendosja në një mënyrë ose në një tjetër është fituesi e saj, a do të ketë mundësi të qeveriset Kosova, mund të krijojë dot një qeveri të qëndrueshme. Dhe për këtë, sado që të jetë rezultati edhe i lidhjes demokratike të Kosovës, mendohet që në koalicion do duhet të jenë 3 parti minimalisht, apo jo. Keni filluar të mendoni se si mund të jenë aleancat e ndryshme dhe keni filluar të kontaktoni? Vetëvendosja me kryeministrin Kurti dhe me lidhjen demokratike të Kosovës mund të krijojë një qeverisje komode bashkë me minoritetet, cilat Kushtetuta e Kosovës detyron që të përfshihen qeverisje. Pra vetëvendosja, LDK-ja dhe minoritetet e krijojnë një qeverisje e cila është komode në numrat e saj për të qeverisur, për të mirë qeverisur, edhe në parlament, edhe në fushat e tjera të ekzekutivit. Por Arbër ka disa lloj akrobacish politike tipike të periudhave pas zgjedhore, janë disa analistë politik, të cilët shohin edhe një mundësi që lidhja demokratike e Kosovës mund të joshet, mund të tundohet përgjatë këtyre ditëve, edhe për krijimin e koalicioneve të tjera, duke mos konsideruar lëvizjen vetëvendosje. Albin Kurti është shprehur se në rastin gjë të tillë do të ndodhte, pra dhe një shans i dytë nuk do të jepej vetëvendosjes për këtë gjë, mund kalojë në zgjedhjet parakohshme, është një vendim i prerë. Shikoni, nuk kam sinjale të tilla, nuk kemi as si subjekt, nuk kemi sinjale të tilla nga lidhja demokratike e Kosovës. Po. Ata janë shprehur gjatë gjithë fushatës që, si më thonë, alternativa e tyre për koalicion e para ka qenë dhe më rëndësishme lëvizja vetëvendosje. Po ashtu ata janë shprehur që subjekti i cili fiton zgjedhjet i takon kryeministrit. Kështu që ne presim që ta mbajmë fjalën, nuk kemi ndonjë shenjë që nuk do ta mbajmë fjalën. Realisht, opsionet nuk janë të shumta, pra është opsion ose vetëvendosja, ose zgjedhjet e reja. Në zgjedhjet e reja, pastaj neve shkojmë pa u trembur fare për atyre zgjedhjeve, mendojmë që rezultati jonë vetëm do të rritej rezultati jonë. Duhet kuptuar që qytetarët e Kosovës e kanë dhënë qartë një shenjë të vullnetit të tyre, nuk ka nevojë as për interpretime. Realisht ata kanë votuar masivisht vetëvendosjen, vetëvendosja ka rritur numrin e votave të saj prej 2017-s, edhe në 2017 nga qenë e para, po ashtu kanë votuar edhe lidhjen demokratike të Kosovës për shkak të opozitës që kemi bërë së bashku. Pra është një fitore e opozitës, le të themi. Momenti historik për Kosovën është një fitore e opozitës, le të themi, përballë një klase politike që është ricikluar. Po. Qytetarët e Kosovës duan ndryshim. Dakor. Duan një qeverisje të opozitës, edhe kanë treguar se cili duhet jetë kryeministri dhe cili duhet jetë partneri i dytë. Mendoj që thjesht duhen dëgjuar qytetarët. Nëse qytetarët nuk dëgjohen, atëherë do të ketë një rezultat edhe më të thellë të vetëvendosjes.
të kuptoj shumë mirë. Arbër, megjithatë, pavarësisht këtij unisonit të elektoratit që sipas teje në mas kanë votuar ndryshimin, duket se ka një ndarje të elektoratit kur vjen çështja në qëndrimet që ju keni. Pra, vota është ndarë midis jush dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës, dhe dihet që e dyta shquhet për qëndrimin e saj konservator, pacifist në zgjidhjen e situatave. Ju jeni konsideruar radikal të majt, le të themi. Dhe referohemi këtu dhe çështjes më madhore që do të ketë përpara Kosova përpos forcimit të ekonomisë e kështu me radhë, që janë çështjet e bisedimeve me Serbinë. Mendoni se do të krijohet problematik për shkak të këtyre qasjeve që vinë të kundërta nga dy forca politike që nesër mund të jenë në koalicion? Neve prej një viti kemi diskutuar me LDP-n me synim arritjen e koalicionit para zgjedhor. Po. Kemi përafruar në mas të madhe, domethënë, në disa qëndrime dhe nuk kemi hasur në kundërshtime prej tyre deri më tani. Nuk besoj që do të ketë kundërshtime as në të ardhmen, sigurisht që diskutimet për koalicion fillojnë pikërisht nga diskutimet për programe dhe për qëndrimet mbi çështje delikate. Po ashtu qëndrimet tona, le të themi, pavarësisht se si mund të jenë konsideruar apo shpërndar prej mediave, kanë qenë vazhdimisht qëndrime të cilat kanë qenë racionale edhe janë dëgjuar me vëmendje edhe nga partnerët ndërkombëtar të Kosovës. Pavarësisht populizmit të partive të vjetra, të cilat në petkun e moderimit në fakt kanë fshehur gjithmonë korrupsionin. Populizëm, thoni ju për to, populizëm në një farë mase kanë konsideruar ato vetë, dhe ajo pjesë elektoratit që nuk ju ka votuar, edhe premtimet tuaja. Pra, keni treguar një opozitë të fortë dhe denoncuese, por tashmë shpeshherë bëhet paralelizmi me ato që ndodhi me lëvizjet populiste në Europë, të cilat në shtet ndërtim dhe në pushtet nuk kanë ditur të tregohen të afta. Si përgjigjeni këtij paragjykimi? Unë këtë paragjykim e kam dëgjuar, thënë drejtën, siç kam dëgjuar edhe shumë etiketime të tjera. Shpesh herë e reja etiketohet sepse kërkojnë të mbrohet e vjetra, dhe kjo është e kuptueshme nga ana e tyre. Megjithatë, kur vjen puna te populizmi, unë mendoj që Vetëvendosja është i vetmi subjekt, në fakt, e vetmja forcë në Kosovë, e cila ka paraqitur një plan të qartë, qoftë për dialogun, edhe për se si duhet veprohet me dialogun me Serbinë, qoftë edhe për fushat e tjera duke filluar nga ekonomia e deri te arsimi e luftimi e korrupsionit e kështu me radhë. Pra ne jemi transparent, ne kemi publikuar programin ton, kemi folur, le të themi, sy në sy me ndërkombëtarët pa fshehur asgjë. Kemi folur sy në sy edhe me subjektet e tjera të Kosovës dhe nuk kemi qenë kurrë konspirativ. Tash etiketat unë nuk mendoj që ka nevojë t'i sqarojmë. Qytetarët e Kosovës vetëm e kanë rritur mbështetjen ndaj lëvizjes së vendosjes dhe kjo mendoj që nënkupton që programi jonë është kuptuar dhe është përqafuar nga ta. Sigurisht që kjo fitore e Albin Kurtit, cili Deutsche Welle e pagëzonte si rebelin e pa kompromis, ka patur një eko, një jehon të jashtëzakonshme edhe në Shqipëri. E para shumë shkurt më thuaj, Arbër, sepse ti jeton mes Shqipërisë dhe Kosovës, pse ky ndryshim i madh midis nesh në një proces zgjedhor midis shqiptarëve të Shqipërisë dhe atyre të Kosovës? Shikoni, unë kam ndjekur pak edhe diskutimin në mediat e Shqipërisë. Diskutohet me një lloj fatalizmi, ata munden, ne nuk mundemi e kështu me radhë. Unë mendoj që sigurisht ka një ndryshim edhe sociologjik, edhe kulturor, në kuptimin që shqiptarët e Kosovës, qytetarët e Kosovës kanë një dëshirë të madhe për të patur një shtet të tyrin funksional, atë që ju ka munguar për një kohë të gjatë. Dhe kjo rezulton edhe në një dëshirë për të zbatuar ligjin, në një dëshirë për të pasur demokraci e tjera. Kjo reflektohet në protesta, por reflektohet edhe te respektimi i vijave të bardha të këmbësorëve, gjë që unë nuk e shoh në Shqipëri shumë shpesh. Mirë, po nga ana tjetër duhet thënë edhe që nuk është thjesht kulturor ndryshimi, po prezenca e një organizimi si Vetëvendosja ka ndikuar për mirë përgjithsisht edhe zgjedhjet, po edhe zhvillimet politike në Kosovë. Duhet kujtoj që në 2010 për shembull, zgjedhjet në Kosovë, kur Vetëvendosja ka marrë pjesë për herë të parë, kanë qenë skandaloze dhe ka pasur përsëritje të votimeve në shumë zona për shkak të vjedhjeve industriale. Po ashtu ka pasur blerje të votave edhe kësaj radhe kështu me radhë. Mirë, po Vetëvendosja si subjekt, për shkak të parimeve saj politike dhe për shkak të moralit të etikës saj, ka organizuar qytetarët në mënyrë tillë që votat mbrohen. Ne i mbrojmë edhe votat e subjekteve tjera, jo vetëm votat tona, dhe kjo ka ndikuar. Rritja e standardit politik për një subjekti ndikon edhe subjektet e tjera që të konkurrojnë duke rritur standardin. Interesant ky këndvështrim, sepse që me ardhjen në Shqipëri të Vetëvendosjes, e cila nuk ka ardhur si një parti politike ende, por ka bërë regjistrimin si një organizat,
është parë edhe si një formë e hyrjes tashmë të një aktori të ri në politikë. Me këtë që u thoni, kur hyn një forcë e re që sjell një frymë të re, një besim të ri, je politikës, le të themi, dimensione të reja të zhvillimit saj, ngjan sikur është hapur një perspektivë tashmë e një përfaqësimi politike edhe në Shqipëri, akoma më e fortë. Po e mendoni këtë gjë? Në Shqipëri ka interes shumë të madh qytetarëve për ne. Dhe mendoj që një pjesë e mirë e tyre na shprehin edhe dashurinë në një farë mënyrë shumë sinqert. Mirë, po realisht unë mendoj që politika është mas madhe punë, është organizim i përditshëm dhe nuk ndodh me shpallje të vullnetit sa ndodh me atë punën e milingonës kjo punë. Mendoj që milingona tuaja kanë nisur të mendojnë që edhe këtë dashuri që ju shprehet ta kthejnë në përfaqësim në Shqipëri? Po, ta kthejnë në organizim në radhë parë. Në organizim. Për ta kthyer në organizim unë mendoj do të duheshin disa vjet punë serioze. Dhe mendoj që ne mund ta bëjmë këtë punë serioze. Po sigurisht qytetarët e Shqipërisë. Pra kur flas ne them qytetarët e Shqipërisë. Ta kuptoj. Nuk mund të importohen formulat, nuk mund të kopjohen, po duhet punojmë së bashku. Qytetarët duhet punojnë dhe mendoj që është e mundshme që të gjendet një formulë e ngjashme edhe për Shqipërinë. Është shumë e rëndësishme se si do të ndërtohet kjo marrëdhënie tashmë zyrtare midis Albin Kurtit kryeministër dhe Tiranës zyrtare, duke njohur edhe raportet polemike që kanë ekzistuar midis zotit Kurti dhe kryeministit Edi Rama. Madje në insert, besoj e ndoqe, gazetarja Mariana Legisi kishte zgjedhur një nga deklaratat e forta që ka bërë Albin Kurti kur erdhi në Tiranë në protestën e studentëve, duke kujtuar që Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, ka bërë aleanca me njerëzit e gabuar në Kosovë. I qëndroni sërish këtij mendimi? Po, e ndoqa. Unë mendoj që pavarësisht se cili është lider i qeverisë në Shqipëri, unë mendoj që ka një traditë mirë të marrëdhënieve pozitive të udhëheqësve të Kosovës e të Shqipërisë, qofshin ata në pozitë apo në opozitë. Megjithatë mendoj që kjo marrëdhënie mirë duhet lëviz prej formalizmave në rritje të përmbajtësisë së saj. Po. Unë mendoj që qytetarët e Shqipërisë, ashtu si qytetarët e Kosovës, kanë nevojë që të thellohet raporti mes dy vendeve. Në sferat kulturës, të arsimit dhe sidomos edhe të ekonomisë, e të tregut, e të punës. Kë keni parë ju pengesë deri më tani ku mund të ndikoni? Se në fundit shqiptarët me kosovarët, qytetarët e thjeshtë, kjo lidhje është materializuar me jashtëzakonisht ngjarje që na afrojnë me njëri tjetrin. Çfarë ka penguar sipas jush? Kush është pengesa? Le të themi që qytetarët e dinë që jemi i njëjti kombë edhe i njëjta kulturë, kështu që ata e duan këtë lloj afrimi. Po tek politika? Pengesa qëndron te vullneti politik, e sigurisht edhe te disa interesa ekonomik që fshihen pas saj. Për shkak se nuk ka kuptim, i kemi rreth 50 marrëveshje të nënshkruara mes dy qeverive, dhe prej tyre shumë pak janë zbatuar, nuk ka pasur hapa përpara. Pra nënshkruan marrëveshje, bëhen mbledhje pompoze me flamuj mes qeverive, mirë po nuk ka konkretizim. Unë mendoj që duhet më shumë konkretizim, edhe më pak folklorizëm e më pak simbolika folklorike. Simbolikat folklorike janë të bukura, po janë të bukura për të përjetuar nga populli, nga tifozët. Duam apo nuk duam, kjo marrëdhënie, dhe është pyetja e fundit Arbër, kjo marrëdhënie midis e Shqipërisë zyrtare, Tiranës zyrtare, me Prishtinën, ka ardhur e ravizuar jo domosdoshmërisht nga njerëz që janë në pushtet apo zyrtar të lartë. Ne e dim që ka qenë një replik shumë e fortë edhe midis Baton Haxhiut, këshilltari i kryeministrit shqiptar dhe gazetar në Kosovë, në raport me Albin Kurtin. Madje vetëm pak ditë më parë te kolegu Deniz Durnjaj, ai do deklaronte se duhet të kërkojë ndjes publike Albin Kurtin ndaj linçimit që i ka bërë Edi Ramës dhe ministrit të tij dhe zëvendësit të tij, le të themi Genti Cakaj. Duhet të kërkojë këtë falje publike. Si do të bëhet me këto raporte që në një mënyrë ose në një tjetër e kanë kushtëzuar marrëdhënien Shqipëri-Kosovë? Shikoni, unë mendoj që duhen zgjedhur formulat e suksesit edhe jo formulat e dështimit. Formula e suksesit në bashkëpunimin në Shqipëri-Kosovë është kombëtarja e Shqipërisë, e cila mori pjesë në Europianin e Francës në 2016. Ajo është formula e suksesit sigurisht. Pra ai lloj bashkëpunimi na duhet. Jo formulat e dështimit nga qarqe që duan të ndikojnë për agjenda jo transparente. Sa i përket gazetarit Baton Haxhiu, ai ka menduar që një media mund ta ngrejë dhe ta ulë një subjekt. Ne kemi treguar si subjekt politik që ne mund ta ngrejmë edhe ta ulim një media, jo pse jemi të fuqishëm në sensin e strukturave politike, po sepse kemi pas një mbështetje të mirëfillt autentike qytetare. Qytetarët janë ata që vendosin sa vlerë ka një media
sa vlerë ka një subjekt politik, e jo dikushi në një tavolinë ku lidh marrëveshje me dikë tjetër. Pra, mendoj që ne kemi dhënë shembullin që duhet ta ndjekin edhe të tjerët në këtë rast. Zoti Axhiu është investuar kundër nesh, po mbi të gjitha është investuar kundër Kosovës me idenë e tij për shkëmbimin e territoreve. Mendoj që ideja e shkëmbimit të territoreve e ka marrë përgjigjen nga zgjedhjet në Kosovë. Janë votuar subjekte të cilët e kanë kundërshtuar këtë ide, dhe subjekti i cili ka mbështetur këtë ide ka humbur bindshëm dhe ka pranuar humbjen. Mendoj që dhe zoti Rama, mendoj që dhe subjektet e tjera në Shqipëri duhet të shohin se ç'ndodh në Kosovë dhe të nxjerrin mësimet e kësaj. Të falenderoj Arbër për këtë lidhje, punë të mbar, sigurisht do të jemi në kontakt edhe në ditët e ardhshme për të kuptuar atë që do të ndodh me qeverisjen e ardhshme të Kosovës. Suksese, më mirë Arbër për shqiptarët. Isha me Arbër Zaimi nga Lëvizja Vetëvendosje, natyrisht është lajmi i ditës dhe po flasim për vullnetet politike.